Mirë, pas vijimit të debatit, kemi lidhje të drejt për drejt me zonjën Manastër Liu, sot Ministre Arsimit, në kohën kur është diskutuar ky ligj, Ministre e Shëndetësisë, duket që nga pikpamja e qeverisë është ndoshta personi më adapt për të bërë këtë, le të themi, përmbyllje pas kërkesave të shfaqura në publik, të debatuara dhe gjithashtu. Mirëmbrëma zonja Manastër Liu, ne ju shohim në fakt, ndërkohë që ju jeni duke u bërë gati. Mirëmbrëma, faleminderit që na u bashkuat. Ka vlerë që u bashkuat në këtë moment sepse do të ishin vetëm pyetje gazetareske, por kur dëgjon studentët, unë do t'ju bëj eksaktësisht të gjitha shqetësimet e tyre me një besoj temp që nuk na mungon të t'i kthejmë përgjigje pse kështu dhe jo ashtu. Së pari, pse shtrëngime? Mirëmbrëma zonja Duma. Shumë faleminderit për ftesën, kam ndjekur gjithë emisionin dhe i kam ndjekur gjithashtu edhe shqetësimet dhe pyetjet e studentëve dhe vërtet që i mirëkuptoj, por meqense jemi sot në këtë ditë ku ka disa ditë që ka filluar edhe viti akademik, do doja që t'i uroja të gjithë studentëve, 121.000 studentëve anë mbanë vendit, suksese dhe veçanërisht studentëve të mjekësisë. Veçanërisht studentëve të mjekësisë, disa janë në bojkot dhe situata është e pazgjidhur. Pse me detyrim dhe jo me incentiv? Pse nuk duhet marrin diplomën? Pse duhet të kushtëzohen? Pse duhet paguajnë? Pse këta dhe jo disa të tjerë? E nisim nga një shtrim krejtësisht i parë dhe pastaj kalojmë hap pas hapi në efektet e këtij vendimi. E para dua që aty u shpjegua në fakt gjërësisht arsyet e ndërmarjes së një iniciative, e cila është përkthyer në një iniciativë ligjore. Unë besoj që të gjithë bijem dakord që çdo qeveri duhet të garantojë të drejtat kushtetuese e para qytetarëve dhe të mendojë për interesin më të lartë qytetarëve, që është pikërisht kujdesi shëndetësor, shërbimi shëndetësor që duhet garantojë dhe sigurisht dhe të drejtën për arsim. Ligji që vjen si një ligj i cili trajton në mënyrë, po themi, mbështetëse dhe krijon mjedis mundësues për mjekët e rinj të nesërm, pra për studentët e sotëm të cilët do të përfundojnë ciklin e parë të mjekësisë, është një ligj i cili garanton punësimin e tyre, është një ligj i cili jep mundësi për të patur strehim me kushte preferenciale, me kredit but, me interes zero. Pra është një ligj që për më së shumti mundëson që studentët me njëherë sa po përfundojnë shkollën të garantohet punësimi për një periudhë kohe dhe brënda kësaj periudhe duhet të specifikoj, ato kanë të drejton që edhe të mundet që të specializohen, pra të kryen proceset e specializimit për të bërë mjek kardiolog, mjek endokrinolog, mjek kirurg, pra nuk i cënohet e drejta e tyre për arsimim, ashtu si kur se i jepet mundësia që ata të punojnë në sistemin shëndetësor të cilën? Për një periudhë vitesh, si kur se është parashikuar në këtë ligj. Të cilën ata thonë, ne zgjedhim se ku punojmë në treg, me pagën që duhet të zgjedhim ne si pas tregu të lirë, dhe juve si vendimarës tonë, ata nuk keni të zgjidhur asgjë nga shpopullimi nga mjekët, sepse nuk ikin mjekët 24 vjeçar, ikin mjekët 33 apo 34 dhe janë dhe në statistika. Dhe nuk është frikë se po të ikon një mjek i pas specializuar, sa duhet jetë frikë dhe prioritet që po të ikon një fash e specializuar e mjekëve. Pse ne që dalim nga bankat e shkollave, dhe pse na thoni që është ofertë, në një kohë që unë mund punoj ku të dua dhe ti më thua puno këtu, puno me këtë pagë. Pse më detyron? E para, unë do doja që të thoja që për, kur kemi vendosur që të ndërtojmë të instrument dhe të përkthejmë në një ligjë, kemi bërë një analizë shumë të thellë dhe jemi menduar gjatë, jemi konsultuar me praktikat edhe të vendeve europiane, kemi ndërtuar projeksione dhe skenar në mënyrë që ne të mendojmë jo vetëm për sot, por të mendojmë edhe për të nesërmen. Oh. Unë besoj që çdo qeveri e përgjegjshme ndërmerr masa dhe politika në mënyrë që e nesërmja e popullit të saj të jetë e sigurt, aq më tepër kur ne flasim për shëndetin. Dhe në projeksionet që ne kemi bërë, përpos faktit që është e vërtetë që numri i mjekëve për 1000 banor është rritur në këto vite fal
të gjithë përpjekjeve që ne kemi bërë së bashku me universitetin për të garantuar që më shumë specializantë të dalin këto vite. Ne dim shumë mirë që kemi vuajtur me vite të tëra nga mungesa e specialistëve. Janë hapur rreth 2000 specializime, janë punësuar në sistemin tonë shëndetësor mbi 1200 mjek, 500 ndër cilët janë mjek specialistë që sot punojnë në rrethe. Dhe patjetër që duhet që të marrim masat në këtë luftë të madhe për burime njerëzore që sot ka gjithë bota, ku edhe Gjermania po vuan dhe prandaj është duke tërhequr burimet njerëzore nga vendet e Ballkanit Perëndimor dhe shumë sigurisht edhe nga Shqipëria, ne duhet që të mendojmë se si ne të plotësojmë nevojën tonë, duke garantuar që të mos cënohet asnjë drejt e fëmijëve tanë. Dhe patjetër që ky instrument ligjor, i cili vjen në kushtet kur bota është në sfida të njëjta me vendin tonë, sfida demografike, lëvizshmëria e profesionistëve, moshimi gjithashtu është një sfidë dhe gjithashtu edhe aspektet që lidhen me lëvizshmërinë e atyre profesioneve të cilat sot në botë janë të kërkuar, është normale që duhet të ndërtojnë instrumenta, por nuk kemi bërë vetëm këto. E para ne jemi duke punuar, më lërë ta shpjegoj se duhet të shumë e rëndësishme. E para ne kemi punuar në gjithë këto vite për përmirësimin e kushteve të sistemit shëndetësor, nga qendrat shëndetësore tek spitalet. E dyta dhe që është shumë e rëndësishme, kemi punuar me përmbështetjen e burimeve njerëzore, duke rritur pagat në historikisht pagat e mjekëve dhe infermierëve nuk janë rritur kurrë më shumë se në këto vite. Ne kemi një plan i cili flasim konkretisht, Zoja Manastirliu, treshin me rritjen e pagave. Dakor. Konkretisht jam duke folur me rritjen e pagave me 500.000 lekë të në muaj për mjekët specialist dhe në vitin që vjen, në 2024, rriten pagat me 200.000 lekë në muaj për mjekët e përgjithshëm, me 150.000 lekë për infermierë. Do të thotë që mbështetja financiare për posë rritjeve që janë bërë në gjithë këto vite dhe nuk ka qenë pak, po 63% për mjekët dhe infermierët, tregon pikërisht vullnetin e qeverisë që të mbështesë dhe të rrisë dignitetin e profesionistëve tanë, duke garantuar kushte pune, jam dakord, duke garantuar paga. Dakord. Në qoftë se këto do të ishin pagat e rritura, që presupozoi që do të ishte një strategji e cila është atraktive, atëherë mjekët do thonin ne do punojmë vetë në tregun shqiptar dhe nuk ka nevojë të vendosen kushtëzime të caktuara për të cilat ne duhet detyrohemi të rrim 5 vjet qoftë edhe mjek të rinj. Çka duket qartë që është një kushtëzim sepse nuk është një atraksion i tregut. Pra, ata janë të detyruar të kushtëzoni sepse nuk është paga e tregut shqiptar që i kënaq ata. Megjithatë, kjo është një shkak pasoj logjike, por unë po ju them këtë. Sonde studentët thanë që ka krijuar efektin e kundërt, që me iden që ne nuk do të na jepet diploma, ne nuk hymë më të regjistrohemi në universitetin, ka pasur regjistrime më pak, ka krijuar efektin bumerang, sepse tani unë një vend i cili nuk më jep diplomën dhe më mban me zor, kur e kisha në mendje të rria në Shqipëri, i ndjer me këtë dinjitet të thyer dhe nën këtë presion, unë dua të ikin nesër, tha studenti tjetër. A nuk kuptohet që kjo mas kushtëzuse në fakt po kthehet në një lloj bumerangu dhe ata thonë, po mirë, pse ky shtet kërkon që sakrificën ta bëjmë ne dhe vetëm ne, kur dihet shumë mirë që ne opsionet për specializim i kemi në Shqipëri më të vogla se sa edhe po të bënim emigrim profesional dhe të ishim mjek që specializohen në laboratore më të mirë pajisura, se nuk kemi tani, besoj, mundësin të themi që i kemi në Shqipëri njësoj si Perëndim, ku ata shkojnë e bëjnë stazhin tjetër, profesionalizmin tjetër, rrugën tjetër të karierës. Dhe njëri prej tyre tha, po e nxirrni Shqipërinë nga tregu i shëndetësisë, se lëvizja e mjekve dhe specializimet jashtë dhe puna në spitalet e botës më të zhvilluar në shëndetësi i bën mjekët shqiptar më shumë të aftë për të qenë dhe për të përfaqësuar mjekësinë shqiptare. Të gjitha këto qëndrojnë. Atëherë ajo që unë do doja t'ju thoja dhe më lejoni këtu t'ju përsëris, është një argument shumë i fortë. Mjeku është një profesion i cili të gjitha ata studentë të mjekësisë të cilin e kanë zgjedhur janë shumë të qartë që nuk është një profesion si të gjithë të tjerët, është një profesion i cili në fakt në thelb është një mision që shërben për të kujdesur për shëndetin e qytetarëve dhe lidhet edhe me detyrimin
e çdo qeverie, e shtetit në tërësi për t'i shërbyer çdo familje, çdo të moshuari, çdo fëmijë gjyshërve. Dhe un jam e bindur që ajo çfarë sot studentët than apo përpoqën të përcjellin, nuk është se ata nuk duan të punojnë dhe të shërbejnë për qytetarët e Tiranës. Se than asnjë moment. Mendoj që duhet eksakt. Se than. Dhe nuk janë kundër ata për të shërbyer dhe un nuk besoj që këtu ka një refuzim për të shërbyer mbas 5 vite, për shembull në vitet e para pas përfundimit të shkollës për të shërbyer në vend, sepse ajo çfarë ky ligj, ky instrument garanton është punësimi i sigurt. Dhe nëse një student do të punojë në vend për 5 vite, e ka punësimin e garantuar. Ka një instrument tjetër që është instrumenti i kredisë. Pra, nëse ne themi që të rinë po ikin, sepse duan që të kenë mundësi më të mëdha financiare, por a nuk është kredia me kostot ulët një mundësi që i jepet studentit për të bërë me një banesë, për të patur një shtëpi, madje edhe në një moshë shumë të re, sa po ka filluar punën, sepse interesat e kësa kredie do t'i mbuloj shteti. Dakord, ja. Pagë, këto të gjitha të thona kështu, po ja pra, të thona kështu, po pra, të thona kështu, nëse nuk kanë funksionuar dhe ata rebelohen sërish, do thotë që ka një gjë që nuk shkon. Sepse ajo që ata thonë është që, jo, ne duam shërbim Shqipëri, madje disa prej tyre thanë që do shërbim kudo nëpër Shqipëri. Nuk është ky diskutimi. Problemi është që nuk vlen më të ndjekësh studimet në Universitetin Publik të Mjekësisë, sepse kostot kanë shkuar sa privati, sepse tek privati ai i dhjetës merr gjysmën me bursë. Kostoja... Sa është kosto? Atëherë. Tarifa aktuale për të ndjekur një vit në Universitetin e Mjekësisë është 45.000 lekë të reja, apo 450.000 lekë të vjetra. Po nuk është kjo ajo? Ndërkohë që më shumë se gjysma e studentëve marrin e para, janë një pjesë e tyre janë ekselent dhe marrin nga shteti bursën e cila është baraz me pagën minimale dhe një pjesë e tyre marrin mbështetje me 50 me tarifë të reduktuar, pra mbështeten me 50% të tarifës, që do të thotë një vit mund të shkojë dhe 250.000 lekë të vjetra. Tani kjo është ajo tarifë që shteti ka përcaktuar për të gjithë ata të cilët praktikisht në këtë modalitet të ri do të kenë për studentët të cilët do të kenë do firmosin marrëveshje edhe marrëveshjen për të garantuar shërbimin e tyre sipas që... viteve. Viti i parë që futet këtë vit 5 vite dhe vitet e tjera 3 dhe 2 vite. Pra flasim për studentët që janë në vitin e 5 dhe të 6, thjesht 2 vite. Dhe ligji ka parashikuar dhe një element tjetër që në qoftë se përgjat një viti, nuk punësohesh nga shteti, atëherë ky nuk do jetë më obligim për të pritur 5 vite derisa të punësohesh. Pra ka dhënë një instrument i cili... Por ato vit ai duhet të presë, se këtë nuk e kisha të qartë. Nuk akomodohet. Një vit ai duhet të presë? Një vit është periudha, jo absolutisht ai do futet në punë, por një vit nëse nuk garantohet punësimi, sepse mundet që kapacitetet të jenë të plota, pra instrumentat e ligjit ndërton instrumenta për të gjitha momentet që mund të krijohen, edhe kur ka pra vakum ku ka disponibilitet. Por mund të ndodhin dhe këto thua dhe thoni ju dhe ai një vit mund të rekuperohet. Po ky nuk është eksakt. Pra, tani ligji është çështja mbetet gjithmonë tek ekonomia. Zoja Manezeriu, ata diskutojnë të gjithë momentin që duan të jenë të lirë. Duan të vendosin për fatet e veta në mënyrë të lirë. Dhe ta paguajnë këtë kosto. Dhe ta paguajnë këtë kosto dhe thon do të jetë 6000, do të jetë 5000 euro, do të jetë 6 milion të vjetra. Pse nuk del kjo kosto dhe pse nuk kjo flas për koston? Po, kosto atëherë. Ligji ka parashikuar që që qeveria, pra nëpërmjet vendimit të Këshillit të Ministrave, të ketë një metodologji të unifikuar, në mënyrë që kostoja të përllogaritet mbi bazën e metodologjisë. Kjo metodologji ka dalë, është çuar në Universitetin e Tiranës, grupi i punës së universitetit e ka konkluduar, kanë përshtypur relacionin e kësaj kostoje dhe shumë shpejt do ta sjelli në organet e universitetit. Pra, ajo 600.000 të reja apo 6.800.000 të vjetra nuk është ajo. Jo, nuk i referohet tarifës, kështu që dua të sqaroj studentët që të mos bien pre e informacioneve që nuk janë të vërteta, sepse është shumë e rëndësishme që në këto momente
të jenë të sqaruar dhe të mundet që të kenë informacionin e vërtetë. Dhe jam e bindur që edhe të ftuarit, po, edhe të ftuarit në emisionin tuaj janë shumë të qartë për këtë gjë. Mirë, do të jetë më pak atëherë, sepse nuk do të jetë lajmi mirë nëse është më shumë. Pra pritet që do të jetë më pak. Ka një përqindje se sa më pak? Absolutisht, është sipas një është një metodologji e cila është shumë e saktë për nga pikpamja e të gjitha kostove dhe për studentët të cilët nuk do të dëshirojnë që këtë investim që populli shqiptar, që taksapaguesit shqiptar po e bëjmë për studentët e mjekësisë të mundet t'ia rikthejnë me vitet e punës në shërbim të vendit, do të duhet që të jenë pra të jenë pjesë e kësaj kostoje e cila do të përllogaritet. Përse gjithë ky proces dhe kjo është pyetja e fundit se jam e bindur që ky proces u menaxhua pa palën e studentëve. Pse nuk u dëgjuan ata? Pse skaloi në dëgjesa të gjata? Pse nuk kaloi në komisione parlamentare të gjata? Pse kaloi shpejt pa vëmendjen e duhur, pa transparencën e duhur, pa i deklaruar kostot? Ju keni thonë ka një metodologji për kostot. Ata kanë një pretendim, krejtësisht dyshimi është gjëja më normale njerëzore dhe thonë, ata tek privati me fitime X dhe e kanë kaq. Ne në publik na dil ka më shtrenjt. Pse është lënë në këtë mjegull, në këtë hije, pas një diskutim me studentët të cilët janë aty dhe e kërkojnë këtë ballafaqim? Ka qenë një proces i cili në të vërtet ka patur fazat e veta të konsultimit. Kemi bërë konsultime me studentët e mjekësisë, unë kam qenë vetë aty me zonjën Kushi, në atë kohë ministre e arsimit dhe sportit, me rektorin e Universitetit të Mjekësisë. Kemi patur diskutime me studentët pikërisht për t'i dëgjuar, për të diskutuar, për të kuptuar çfarë mund të përmirësojnë. Ndryshoi gjë nga takimet zonjës Manaseli i qytetarve. Janë reflektuar sepse ne kemi qenë në përpunime dhe në draft. Gjithsesi do ta japim për kredibilitet. Për shkallëzimin. Për shkallëzimin. Po po. Patjetër për shkallëzimin, sepse edhe kjo erdhi nga idetë që dhanë studentët për vitin e parë, vitin pra, e dytë, 5-3-2 vite. 5-6. Pra ka patur një po, patjetër. Dhe ndërkohë është diskutuar dhe në komisionet parlamentare, zonja Zheni Gjergji e di dhe kanë patur edhe diskutime dhe vetë me studentët janë ftuar edhe në komisionet parlamentare për të diskutuar. Ndërkohë që ka patur dhe diskutime në kuvendin e Shqipërisë dhe ky ligj është miratuar me shumicën e votave. Nëse ata çojnë në gjykatë kushtetuese, për efektet e ligjit fillojnë gjithsesi dhe kjo është informative. Nëse ata e çojnë çështjen, qeveria garanton dhe ligji, ky ligj ka garanton të drejtat kushtetuese, që është drejta për shëndet, për kujdes shëndetësor dhe drejta për arsim. Dhe ky ligj bazohet në këto të drejta. Qartë. Por nëse ata vijojnë betejën e tyre dhe thonë do ta çojmë ligjin në gjykatë kushtetuese, ligji vijon aplikimin deri në gjykim apo ju mendoni që duhet pasur dhe një tjetër për shkallëzima ose një diskutim tjetër për koston së paku? Pra çfarë është lajmi konstruktiv që duhet i japim sonte atyre studentëve të cilët duan të jenë, janë studentë mjekësie të rëndësishëm, duan të jenë dhe të shërbejnë Shqipëri, të pa demotivuar? Dhe kam pyetjen e fundit është, nëse firmoset ajo marrveshja, për cilën arsye kartoni diplomës nuk i jepet, se këtë se kuptoj, qoftë edhe për dinjitet. Nëse një student e ka firmosur marrveshjen, pse depozitoni kartonin e diplomës në një institucion dhe nuk ja jepni sepse keni marrveshje në dorë? Atëherë, pikë së pari, dua të them që elementi që ka të bëjë me të gjithë mekanizmat që krijon ligji për të mundësuar zbatimin e tij përfshin edhe depozitimin e diplomës në institucione të cilat në fakt duan që për të garantuar punësimin e sigur të kenë diplomën. Ashtu si kurse dhe urdhë e mjekut për të dhënë licencën. Dhe kjo është një mekanizëm, ky është një mekanizëm që e rregullon. Po nuk është ky thelbi i diskutimit, se unë nuk besoj që studentët janë të shqetësuar se nuk do marrin kopjen e diplomës, se për të vajtur për ta aplikuar jashtë, duhet certifikata e sjelljes së mirë nga urdhrimi mjekut dhe kur ke një detyrim dhe një marrveshje, sërish nuk aplikon dot pa e zbatuar këtë marrveshje. Unë jam e bindur që studentët më shumë se gjithçka dhe i mirëkuptoj jashtëzakonisht shumë
Ata janë fëmijët tanë dhe sigurisht që gjithë vullneti ynë është që jo vetëm ti mirë kuptojmë, por edhe t'ja shpjegojmë, edhe të mos i lëmë të bien pre e informacioneve që nuk janë të sakta. Dhe në këto momente e para për ta shumë rëndësishëm mësimi. E dyta, pra të vijojnë dhe të shkojnë në mësim dhe të jenë të bindur që ne do të bëjmë më të mirën për ta, sepse ky është një instrument ligjor i cili është mundësues, pra të krijon terrenin mundësues për punësim të sigurt, për strehim të kostot ulët dhe për të garantuar ata që të punojnë në sistem shëndetësor, pagat e të cilit janë rritur dhe do të rriten, kushtet e të cilit janë përmirësuar dhe do të përmirësohen dhe mundësia që ata të specializohen, duke qenë kuota të mbuluara të shtetit, sepse edhe aty u tha që mjekët specialistë të cilët ndjekin specializimin paguhen nga shteti dhe paga e mjekut specialist, pra ati që specializohet si mjek për gjatë 4 viteve mbulohet nga shteti në vlerën 1.000 euro në muaj. Pra mjeku përfshihet si një forcë aktive e punës në strukturat tona spitalore, ndërkohë që ai specializohet. Pra brenda këtyre 5 viteve kanë mundësinë të specializohen duke u paguar nga shteti si kuota të shtetit nëse ata do të vijojnë që të kontribuojnë për vendin. Ashtu si kurse, me vendimarjet tona, ne kemi mundësuar që edhe të kemi programe të tjera prioritare, që të mbështesim studentët edhe me bursa me pagën minimale, në mënyrë që ato të vijojnë të punojnë në sektor mirë, që kanë për vendin, por një periudhë të caktuar. Dhe këto janë instrumenta që njeh gjithë bota. Greqia cilët, ka 2 vite internship në sistem, Gjermania gjithashtu, Norvegjia gjithashtu. Patjetër, këto që ju radhitët janë të gjitha instrumenta. Sasia e instrumentave, eficienca e tyre, shpërndarja e tyre, në sa shkojnë, disa thonë shkojnë në vetëm në 50 veta, pasaj thanë që ajo bonusi për të punuar në rrethe është vetëm një vit kontrat, etjerë, etjerë. Ndoshta të gjitha këto që ngrita unë, gjithsesi nuk mund zgjidhen as si përgjigje në këtë moment. Unë shpresoj dhe uroj që në vimësi, sidomos kur po llogariten kostot e këtij procesi, që do dalin nga xhepat e tyre në rast se do të vendosin të paguajnë. Unë shpresoj që një përfaqësi e tyre të jetë afër vendimarrjes dhe të kenë mundësi që të influencojnë sa më shumë të jetë mundur që palët të nxjerrin maksimumin. Kjo do të ishte minimalisht ajo që do të duhej të thoja tani dhe maksimalisht patjetër të shkonim tek arsyet sepse sistemi ka nevojë të shkojë në këtë thellim të disa kushtëzimeve, le të themi kështu, për të zgjidhur disa probleme që ndoshta trashëgohen dhe këtu nuk ka lidhje se nga si dhe pse, por trashëgohen. Zoja Manesëriu, të falenderoj që na u bashkuat dhe shpresoj që gjithsesi të kemi qenë disi ndihmues edhe konstruktiv për studentët në fakt. Natë e mirë dhe faleminderit ju. Natë e mirë nga Top Story, duhen patjetër zëra të tjerë në fakt që nuk janë vetëm zërat e politikës apo zërat e vendimarrësit apo zërat e opinionit publik të maturuar, duhen zërat e studentëve. Unë e pata këtë ndjesi sonte, nuk kisha asnjë dyshim për këtë dhe është shumë mirë që dhe atëherë kur ata nuk e kanë kuptuar apo e kanë kuptuar, nuk ka pikën e rëndësisë, ata kanë absolutisht të gjithë mundësinë dhe të gjithë mendësinë që mua më duke europiane për të shkuar çështjes me argument deri në fund dhe për të qenë aty dhe për të ndihmuar në kauzën e tyre duke e konsideruar një kauzë më të madhe se sa individuale. Megjithëse i ngacmova pak sa studentët, ata ishin në një mënyrë apo një tjetër krejtësisht të qartë në misionin e vet dhe në qartësinë që misioni për shëndetësinë fillon edhe nga qartësia dhe mirëqenia individuale për ta bërë mjeku në rastin konkret, një profesion i cili bëhet me dinjitet, me kënaqësi dhe si mision për t'i dhënë tjetrit kur edhe vetë di që je mirë dhe mund t'japësh. Natë e mirë nga Top Story.